Zonja kryetare, unë e di që njohuri tuaja janë shumë të cekta, por minimalisht do duhet pyesnit juristët e kuvëndit. Dhe do duhet që të konsultoheni me stafin e kuvëndit kur merrni përsipër që të shkaktoni një precedent që nuk ekziston në rregulloren e kuvëndit, por që nuk ekziston ndonjëherë dhe në këtë kuvënd. Në cilën pjesë të rregullores e keni lexuar që mocionet me debat do duhet bëhen vetëm për veprimtari të Këshillit Ministrave? A më thoni dot ju, zonja kryetare, që merrni përsipër të bëni zonjën ushtare, që në cilën veprimtari të Këshillit të Ministrave është lufta në Ukrainë, për cilën ne kemi bërë një mocion me debat dhe një rezolutë? Në cilën veprimtari të Këshillit të Ministrave është masakra e Srebrenicës, për cilën ne kemi bërë mocion me debat dhe rezolutë? Në asnjë moment të rezolutave në Republikën e Shqipërisë nuk ka asnjë detyrim që duhet të jetë veprimtari e Këshillit të Ministrave. Ju keni vetëm një të drejtë, që rezolutën e fundit folët për një veprimtari të Këshillit të Ministrave, për korrupsionin, sepse korrupsionin e bën Këshilli i Ministrave. Por është një rast që nuk do të thot asgjë, pra mund ta bësh për një veprimtari të Këshillit të Ministrave ose mund mos ja bësh. Zonja kryetare e kuvendit citoni nenin 89.3 dhe harroni dhe nuk pyesni as juristët që neni lexohet në të rësinë e tij. Neni nuk lexohet duke hequr pikën 1 dhe pikën 2 të tij dhe ti të kalosh te pika 3. Në jurisprudencë, zonja kryetare, meqense të kanë gënjur, rregulloria e kuvendit është që secili nen lexohet në tërsinë e vet, por edhe rregulloria lexohet në cilësinë e vet. Ja, edhe tani ju po nxirrni gazetarët. Edhe tani nxirrni gazetarët ndërkohë që flasim për gazetarët. Shembulli më i mirë se si e respektoni lirinë e medias. Ja, gazetarët hiqen, nuk ka